prej tyre. Çfarë është në fakt? Ekzema është inflamacioni lëkurës, si që përmend edhe në insertin e më parshëm, që shoqërohet me një erupcion kutan. Shenjat kryesore të ekzemës dhe të këtij erupcioni kutan mund të jenë skuqja, mund të jenë kruarja, prania e vezikulave, e atyre fluskave me ujë, që e quajmë sa një majgjil përre, prania ose jo e krustave. Pra nuk është domosdoshmërisht e thënë që krustat të jenë prezente. Këto janë shenjat e ekzemës. Ekzema ndahet klasifikohet në disa tipe, që unë do t'i përmend edhe më vonë gjatë bisedës sonë për këtë temë. Si shkaktohet, doktoresha? Çfarë ndodh në lëkurën e një individi që ka ekzem, krahasimisht me lëkurën e një individi që nuk ka ekzem? Çfarë ndryshimi ndodh aty? Shkaqet e ekzemës janë të panjohura, por mendohet që shkaqet kryesore janë shkaqet ambientale dhe faktorët genetik. Ndër faktorët ambiental që ndikojnë të ekzema janë kryesisht substancat iritative, plurat, detergentët, ilaçet, insektet e ndryshme, kontakti me alergenët, kryesisht kontakti me alergenët që përmbajnë substancat të tila si nikel, të cilat acarojnë lëkurën, dhe faktorët genetik, zakonisht persona që kanë histori familjare me ekzem, janë më të predispozuar për të bërë këtë erupcion kutan. Dhe faktorët genetik janë faktorët dominant tek ekzema. Karakteristikë e ekzemës është që shoqërohet gjithmonë me kruarje. Ne këtu kemi paraqitur edhe një kemi edhe një tabelë. Ju lutem e mbajmë përballë me kamerën. Ku është shtresa, qelizore po e lëkurës, pra shtresa epidermale, ku shpjegon edhe prekjen e kësaj shtrese nga inflamacioni, duke ulur sasinë e ujit dhe duke prishur barierën mbrojtëse të lëkurës. Pra elementet mbrojtëse të lëkurës që ndodhen pikërisht në shtresën e parë të saj. Pra, kjo ulje e sasisë ujit na shkakton atë tharjen e lëkurës, po, shkakton tharjen e lëkurës dhe shkakton kruarjen. Pas tharjes krijohet kruarja, krijohet skuqja dhe manifestimet e tjera të lëkurës, pra varet edhe nga faza, forma e inflamacionit, e ekzemës.